Shoqata e tur operatorëve turistik kërkon ndërhyrjen me ligj dhe masa drastike ndaj subjekteve që ndotin vijën bregdetare, pasi situata e rënduar në të cilën ndodhet ajo nuk mund të përmirësohet vetëm përmes aksioneve të herpashershme. Në një intervistë dhënë për Channel One, kreu i kësaj shoqate Kliton Gërxhani thotë se ndotja mbetet një problem shumë i madh për turizmin në vend, pasi turistët përcjellin në vendet nga vijnë imazhet reale të gjendjes. Ndotja ngelet problem, nuk bëhet as me ushtri, nuk bëhet as me administratë. Kjo bëhet duke vendosur rregulla të qarta ligjore, duke zbatuar ato rregulla, duke vendosur gjoba personave, bizneseve apo kushdo që ndot ambientin. Duhen bërë ligje më të sakta, më të forta dhe duhen respektuar ato ligje. Mos jetë vetëm një ligj që nuk e shikon dhe nuk e respekton askush. Ai shton se një fenomen i tillë ka ndikuar dhe ndikon negativisht në ardhin e turistëve në vendin ton, aty ku gjen mbetje edhe në zonat ku ofrohet turizmi malor dhe jo vetëm ai detar. Ka shumë zona ku ndotja ngelet problematike dhe nuk është vetëm në bregdetit. Njëra problemet kryesore të cilët ne na thonë që nuk kemi pse t'ja ofalim, se të tjerat ndoshta kërkojnë një kosto më të madhe dhe një investim më të madh, është mbajtja pastër e ambientit, ndotja e ambientit që ne lejojmë prej vitesh. Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Turizmit, Tregtisë dhe Sipërmarrjes ka nisur një aksion për pastrimin e plazheve të Shqipërisë, nën moton pastron një plazh. Ky aksion vjen në 10 qytete bregdetare, ku janë përfshirë nxënësit e shkollave, qytetar, vullnetar dhe vetë bashkitë respektive. Shqipëria ka gjithsej 109 plazhe, të cilat duhet të jenë gati në prag të sezonit turistik.